Reportazhi ma pikturo ëndrën. Këtë të hënë nga ora 16:50 ju shpije në një shtëpi të bukur nga Gjilani, ku jeton familja e Nexhat Zymberi. Çka e bën të veçantë eksterierin e kësaj shtëpie? Sa kanë kushtuar mobiljet në dhomën e ditës e të cilat janë bler në Turqi? Si duket kuzhina e kësaj shtëpie? Këto e detajet e tjera të kësaj shtëpie luksoze i mësoni këtë të hënë në reportazhin Ma pikturo ëndrën, përgatitur nga gazetari Abaz Krasniqi.